Ditëve të fundit një aksion i gjerë pastrimi është zhvilluar për gjatë gjithë zonës së quajtur bashkimi dy lumenjive në Nerëdime tek parku i Liris dhe tek varrezat ortodokse në Ferizaj, tek u sjell si në fshatin Pleshin dhe tek kompleksi banesor prapa stacionit të policisë së Kosovës, si dhe në rrugën Nor Kelmendi në qytet. Ekipet e kompanisë rajonale për mbeturina pastërtia kanë arritur që të largojnë afro 160 tonelata mbeturina të shndruara në deponi ilegale përgjatë këtyre zonave. Vendosmëria e qeverisjes lokale për një ambient të pastër dhe mirëmbajtja ditore e qytetit dhe fshatrave me kapacitetet të shtuara nga kompania përkatëse për grumbullimin e mbeturinave, është dëshmi se sikur më parë territori i Ferizajit përpastrohet gjerësisht duke depërtuar edhe në zonat më të thella rurale. Shumë nga këto deponi ilegale të eliminuara nga kompania pastërtia kanë qenë të raportuara nga banorët e zonës dhe menjëherë janë marrë parasysh nga autoritetet kompetente. Komuna e Ferizajt më këtë rast ka bërë apel tek të gjithë qytetarët që të mbrojnë mjedisin si dhe të denoncojnë rastet kur hasin ndotës të mjedisit.